150 punonjësit e Birës Tirana janë drejtuar me një peticion institucioneve kryesore në vend në një letër drejtuar presidentit. Kryetarës së kuvendit dhe Komisionit të Ekonomisë ata shprehen se kompania ku ata punojnë gjendet para sulmeve me gjoba me pa të drejtë nga organet tatimore. Ashtu siç kishim paralajmëruar, 150 punonjësit e Birës Tirana ju kanë dërguar një peticion institucioneve kryesore të vendit, presidentit të Republikës, kryetarës së kuvendit, antarëve të Komisionit të Ekonomisë, si dhe drejtorisë së apelimit tatimor. Në peticionin drejtuar këtyre institucioneve, punonjësit e Birës Tirana kërkojnë ndihmë për padrejtësinë që sipas tyre po i bëhet kompanisë Bira Tirana, ku ata punojnë për vitesh, e ku po përballen me një sulm të paprecedent gjobash nga organet tatimore. Duke filluar nga muaj april 2022 dhe në vijim, fabrika e prodhimit të Bira Tirana është përballur me kontrole tatimore të vazhdueshme dhe arbitrare nga drejtoria e tatim paguesve të mëdhenj. Shoqëria Bira Tirana ka qenë historikisht korrekte dhe ka mbajtur qëndrim të ndershëm dhe transparent ndaj shtetit shqiptar duke paguar çdo detyrim, taksa apo tatim në mënyrë rigoroze ndaj institucioneve të shtetit shqiptar. Bira Tirana është një punëdhënës i rëndësishëm në Tiranë dhe jo vetëm, si dhe një kompani historike e krijuar që në vitin 1960. Kjo situatë sipas letërshkruesve të Birës Tirana ka krijuar tension dhe pasiguri tek punojësit, që sipas tyre janë në stresin se fabrika do të shkojë drejt falimentit dhe ata e kanë të pamundur të gjejnë një vend pune tjetër në fabrika të ngjashme. Ne jemi në stresin e frikës se fabrika ku ne punojmë prej vitesh do të shkojë drejt falimentit për shkak të revanshit institucional pa të drejtë që po ushtron shteti shqiptar përmes organeve tatimore. Mbyllja e fabrikës do të jetë një shkatërim për ne dhe familjet tona, sepse është gati e pamundur të gjejmë vend pune në fabrika të tjera të ngjashme, për shkak se profili ynë i punës është shumë specifik dhe për shkak se shumica prej nesh është në vitet e fundit të punës. Në letrën drejtuar institucioneve të vendit, Shoqëria Bira Tirana thosë gjatë kontrolleve të ushtruara organeve tatimore ju është vënë në dispozicion gjithë dokumentacioni i kërkuar dhe në asnjë rast inspektorët tatimor nuk kanë pasur vështirësi në marrjen e të dhënave duke pasur bashkëpunim të plot. Inspektorët në asnjë rast nuk kanë konstatuar mungesë të dhënje dokumentacioni apo mungesë bashkëpunimi dhe gjithsesi inspektorët kanë skenuar situatën duke abuzuar me ligjin në mënyrë që të gjobisin Birën Tirana dhe për ta rënuar financiarisht. Në letër renditen edhe dy nga shumë raste të abuzimit të drejtorisë së kontrollit tatimor në kompaninë Bira Tirana, të cilat sipas tyre kanë për qëllim vënien e gjobës më të lartë të mundshme, pa asnjë lidhje me të vërtetën dhe rënimin e kompanisë. Rasti i parë flagrant kishdashje dhe shpërdorimi detyre nga grupi i kontrollit tatimor është përdorimi abuziv i vlerësimit alternativ lidhur me harxhimin e lëndës djegëse, të përdorur gjatë procesit të prodhimit dhe janë përllogaritur detyrime dhe gjoba në vlerën e 256.716.100 lekë. Rasti i dytë flagrant kishdashje dhe shpërdorimi detyre nga drejtoria e tatim paguesve të mëdhenj është vlerësimi lëndës djegëse si pjesë e prodhimit të birrës. Me këtë manipulim të ligjit të fakteve Bira Tirana është gjobitur 256.716.100 lekë. Letra drejtuar institucioneve sipas punojësve të kompanisë Bira Tirana ka për qëllim informimin se aktualisht kompania ku ata punojnë për shumë vitesh po përballet me veprime të jetë arbitrare të ndërmarra nga administrata shtetërore, duke u vendosur përballë një presioni të jashtëzakonshëm që përveç dëmit financiar të konsiderueshëm po synon dita ditës të denigrojë dhe dëmtojë imazhin e një grupi investitor, i cili për dekada me radhë ka aplikuar standardet më të larta të etikës dhe biznesit në Shqipëri.